Ambasadoria Shëbaz Jurikim vlerësoi marrëdhëniet ndër vite mes Shëbaz dhe Shqipërisë, ndërsa theksoi se vendi ynë ka bërë hapa përpara, por ka ende shumë punë për të bërë. Kim nënvizoi se Shëba do t'i jetë gjithmonë krah Shqipërisë për ta mbështetur atë. Marrëdhëniet mes dy vendeve tona janë të veçanta, duhet ta ruajmë si thesar. Ky shekull përfshin sfida të mëdha, por sot, pas 31 viteve pas rënjes së komunizmit, ende mbetet shumë për t'u bërë. Kemi përparuar shumë në rrugën tonë. Në 91-shin askush nuk e kishte parashikuar se Shqipëria do ishte ulur ngjitur me fuqitë botërore në Këshillin e OKB-s, do të ishte pjesë e NATO-s. Kjo sigurisht kërkoi sakrificë dhe punë shumë të madhe nga populli dhe qeveria. Ne jemi këtu për të thonë se demokracia funksionon, për të thonë se ne jemi me ju e ju jeni me ne gjatë gjithë kohës. Deklarata ambasadores Juri Kim u bë gjatë konferences në kuadër të 100 vjetorit të vendosjes së marrëdhënieve Shëba-Shqipëri. Ndërsa në një deklaratë për gazetarët e pyetur për Ballkanin e Hapur, Juri Kim tha se Shëba e ka të qartë pozicionin e saj e mbështet këtë nizm në mënyrë që të kontribuojë në procesin e integrimit për 6 vendet e Ballkanit. Pozicioni i Shteteve të Bashkuara të Amerikës është i qartë. Ne mbështesim të gjitha përpjekjet, përfshirë edhe Ballkanin e Hapur dhe të drejtën e vendeve të Ballkanit perëndimor që të jenë të integruara në Europë. Ne mbështesim Ballkanin perëndimor në mënyrë që të kontribuojë në procesin e integrimit që ndiqet nga Bashkimi Evropian dhe që është i hapur për 6 vendet e Ballkanit.